Mirë, a të fokusohemi të diçka për herë të parë që kishe dashtë me provu? A me provu kështu fizikisht diçka, a me provu edhe si ndjesi? Unë shpirtim shonë më lëshu për helikopterit. Për helikopterit? Shpirtim kishë lëshu. Okej. Për gëzimit madhë, si skydiving nga pipja gjashtë po. Po, a ki fobi për inalcis apo më doket? Me pas fobi për inalcis, atërës kishë anajt me juve. Nëse ki fobi për inalcis, sërën me neve. Përshëndetje për ty, Dunik, për shkëlqen sad. Faleminderit shumë. A mundesh me ditë si kush jo mundu mi lysyt? Nëse ja që lan, dreki prej meje. Këngëtare angleze, cila nuk jeton mo. Nuk po moj... I don't know, nuk po moj me atleptu spedis, kam ide. Okej, okay. Nësë kush do që ja që lan, bile një kafe, ka prej meje. Vesira me të përshëndete dhe jesh shumë loqë. Shumë faleminderit. E blendi? Na, jena, diçka. Po ta është kur po është Dunika aty juve për jo me Ronën, po vjen keq valla. O, loqëka jeme. Fuqi shumë. Woman power, who run the world. Sona. Sona, skoda, rrallë shona diçka. Qa kishe pas qef për hjetë parë me brevu zemër? Qa kishe pas... Qa ma shumë, se gjinja ma shkullora po pratë me morë komplimente, po përderi sa... është një loqë kësi do një ka s'ko komplimente për gjinim mashkullura. Mirë e ki, edhe unë e pajtona qështu me ti. A mo është edhe një loqë kanë shumë i madhë si blendi që zbën asë si me ndopi komplimenteve. Hi, qi, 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 qi. Më falë nuk unë dëgju e shumë mirë. Oh my god, a jeni bif? A jeni tu përloa diqka ju dykove të fundi që une nuk pedi? Une nuk po e di, kush është? Une është e raport që po foli. Okej, në regull, është s'pën guce, hitë s'pën guce. Falimirët shumë. A, me tjefi që shku një në Ocean edhe me duhet për shkacena. Ku me shku? Në Ocean, ose në dhejtë. Në Ocean, a, okej. Në Ocean, okej. Edhe me lujt me për shkacena, po është luje rezikshme për tina, i ti shkom veç a kthej, është të na. A, të është atë, tu po, tu bo, tu po, tu bo, e qartë, e qartë, pra. Unë shku, falimirët shumë. Visto che sono qua ti posso dire, sì. Oh, muy bien. Buongiorno. Është, domon, fakti që janë dy sana, njëna në kombo e tjetra në çato që e keni qef, edhe ti dhe Donika, nuk kam guxu me kthy prej urës. A, bungee me bo, a që shtira të re? Po. Amo, edhe një tjetra kom pas me hikës në atë ka fazin me shku me këqyr poshtë për shkacenat. Edhe për fat nuk e kum këshyra atë filmin që është 47 meters down. Pa? Me këm po që atë filmin si sha hi. Vesh pak të ke hi me një... A ke hy e ke provu që ato a? Po. Edhe është tu të qef bashkë, është ndinë shumë i mirë. Edhe... Mranda, poshtë, ndetje, në felsi. Është këtu në ka pas, po. Edhe për shka qena ty të usilë rrëth. Po, të usilë rrëth. Kurse kësha bo? A sulë më ishin? Jo, se jo, veç e jë dëmoni në akon me në grupë kështu me ata, me njerës që e bojnë që ato kështu. Liridori e pas ka provu dëshire në dinit. A përshë që është kjo jeta? Ti që adon kur zbohët? Qeta dhe... Okej, po thëmë diçka që zdu.